bazuar në vlerësimet e institucioneve të sigurisë në Republikën e Kosovës, formacionet ilegale, mbrojtja civile, apo civil nazashtita, dhe komponenta e saj Brigada e Veriut, apo Severna Brigada, paraqesin kërcënim serioz dhe drejt për drejt për rendin kushtetues dhe sigurinë e Republikës Kosovës. Për këtë e nisur nga fakti që kërcënimi ndaj rendit juridik e kushtetues të vendit tonë është i pa kompromis, e në veçanti duke pasur për qëllim mbrojtjen e të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, pa dallim nga veprimet me elemente terroriste, duke përfshirë por duke mos u kufizuar në sulmet armatosura ndaj policisë Kosovës e Uleksit dhe Kforit, sulme ndaj qytetarëve e kundërshtarëve politik, thirrje për rezistencë dhe mosbindje, shkaktimi rrezikut përgjithshëm edhe përmes zjarrvënjes ndaj pronës publike dhe private, pengimi lëvizjes së lirë, detyrimi qytetarëve për pjesëmarrje në protesta, barrikada dhe forma tjera të rezistencës, organizimi dhe pengimi i zbatimit të vendimeve të institucioneve të rendit, regrutimi dhe trajnimi i pjesëtarëve për përdorimin e armëve dhe metodave luftarake në baza ushtarake në Serbi, me qëllim kryerjen e sulmeve ndaj institucioneve vendore dhe misioneve ndërkombëtare në Kosovë, kanosje dhe friksim i qytetarëve në veri të vendit, subjekteve politike e kandidatëve me qëllim pengimin, tërheqjen nga procesi zgjedhor dhe parandalimin e pjesëmarrjes në zgjedhje, mbrojtja civile dhe Brigada e Veriut shpallin organizata terroriste në Republikën e Kosovës.